Vaj kabul namazin e drekës, qëllimin që ba, tashti e falim namazin e gjenazës, duke e bo njetë, e boj njetë me fal namazin e gjenazës, i bona tabi imamit, mire të këbiri par, Allahu Akbar, dhe zohë subhanë këllahumme, me gjithë, vë gjellë fena uke, vë la ila dhalu. Mire të këbiri dytë, Allahu Akbar, Lëzohet Allahumma salli ala, Allahumma barik ala, mirët të këpiri tret, Allahu Akbar, lëzohet duaja gjenazës, aj që se din e lezon, elhamdulillahin, mirët të këpiri katër, jepe selam, Allahu inshallah ban kabur këtë lutje këtë ibadet, Allahu inshallah ja lezon sualin dhe ban makfirat inshallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walhamdulillahi rabbil alameen al-Fatiha. Ah,